Dëshmitë e marra në mënyrë të paligjshme janë një element thelbësor që kontestojnë avokatët e Katica Janeves në akt akuzën e Vilma Ruskoskës për rastin reket. Vërejtjet e mbrojtjes janë tashmë gati dhe do të dorëzohen në gjykat sot ose nesër për të vlerësuar më pas faktet e paraqitura në dokument. Paralelisht, gjykata penale në adresë të prokurorisë së krimit të organizuar paraqiti garancinë e Katica Janeves, tre apartamentet, të cilat ajo i ofroi që të zëvendësohet para burgimi me arrest shtëpie. Vilma Ruskoska nuk ka zbuluar tani për tani nëse ajo do të jap një mendim pozitiv dhe do t'i lejojë Janeves 2 muaj pas qëndrimit në paraburgim të mbrohet në arrest shtëpiak. Sipas prokurorisë së Ruskoskës, Katica Janeva në rast një reket, si shpërblim ka marrë mobilje me vlerë prej 5.000 eurosh, por edhe 50.000 euro cash. Një pjesë e medjave publikuan se në prokurori ka edhe fotografi të Janeves me çantën e mbushur me para, që është siguruar përmes ekspertizës së telefonit të akuzuarit të parë, Boki 13. Përveç Janeves, në rast një reket, akuzohen Bojan Javanovski dhe Zora Milevski Kiçec. Sipas akt akuzës, Boki 13 ka ndikuar tek ish shefja e PSP-s dhe ka mundësuar pozitë më të mirë biznesmenit të dyshuar Orçe Kamçev në rastin perandoria për larje parash. Boki dhe Kiçec kanë bërë zhvatje të 1.5 milion eurove, me premtimin se Kemçevi do t'i kthehet pasaporta kurse hetimi ndaj tij do të ndërpritet. Pasi Boki 13 ka marrë parat, ka filluar t'i shpenzojë të njëjtat duke bler rroba të shtrenjta, por edhe të shëtisë në restorante dhe hotele luksoze. Ruskoska pas ngritjes së akt akuzës për rastin reket e zgjeroi hetimin edhe për punën e organizatës humanitare të Boki 13, lidhja ndërkombëtare. Përveç shtin në pjesën e dytë të rastit të reket, u akuzua edhe baba i tij, zëvëndësja e tij në organizat, Jasna Mandiq, asistentja dhe zëvëndës kryetarja e kuvendit dhe deputet e LSDM-s, Frosina Remenski. Ndikimi sa eventual ka shumë vendimtar që Boki të siguroi para nga dy biznesmen për pretendimin e ndërtimit të shtëpive të pleqve në vlerë prej 1 milion euro.